Koncentro më vjen. Oh, hajde. Let's go. Shpejt është më përgjigj. Ti shkon superhero, kush shkon? Deadpooli. Okej, zhanri preferuar i filmit. Horror, krim, komedi, mister. Erotik. Okej. Okej. Filma. Këngëtarja preferume. Këngëtorja preferume, Nexhmije Pagarusha. Verzë që je mas krenari për. Asnjoni. Pozita preferume. Sulm. Kerri preferum. Higher Range Rover. Okej, so do është me marrë atë se vi ka për përgjigje ata. Po kopjen bjen. Ja. Ma përpara me ta dorë stilin a muzikën. Muzikën. Njeri ma proud për ty në familjen tonë. Nona jem. Çka Krejt bën? Motra jem. Okej, dyja. Çka bën kur je i bajataft? Shkruj, rri, bëj najsen. Shkleka bën a? Roll, Soj bën më shumë ti. 30. Okej. Repi a femna? Qërët, femna pjesë e familjes, Po. repi. Okej. Bjon mos më thërr mas nej fije shto. Sporti preferum. Qyje, sporti preferum parkuri. Je boksi. Qër ja sportin, parkuri, ajo padelli. Brendi preferum tesha. Për çizme Timberlandat, për këto qa do? Okej, Gjona. okej. Ngjyra preferume. Ngjyra prefer, haj purple. Vjollce. Okej, kështë pas qef me kon leshkuq. Ju. Definicioni suksesit për ty. Pore. Pore, një duar trokitje për super bjondin, super përgjigje epike.